Ish-gjyqtarja e kryes Enkelejda Hoxha u përball sërish këtë të njëjtë me inspektorin e lartë të drejtësisë për të mësuar nëse KLG do ta shkarkojë ose jo nga detyra. Nëpërmjet avokatit të saj mbrojtës Ardian Vishës, gjyqtarja Hoxha kërkoi që të ketë një mas më të butë dhe jo shkarkim. Visha tha se një gjyqtar nuk mund të hiqet për një kauzë. Sipas tij, çështja e gjyqtares Hoxha është politike. Më herët, avokati Visha ka deklaruar se për rastin e uljes së dënimit të Hekur Ambjellës, i vrarë muaj më parë në zonën e komunës së Parisit, ka shkelje në përllogaritjen e dënimit. Nga ana tjetër, kreu i LD-s, Artur Metani, i qëndroi sërish kërkesës së bërë që në krye të herës për shkarkim nga detyra të Enkelejda Hoxhës. Në parashtrimin e argumenteve të tij, Metani ka deklaruar se gjyqtarja Hoxha ka kryer shkelje në 5 procese gjyqësore, në të cilat ka mungesë thelbësore në arsyetim të vendimeve. Pasi dëgjoi konkluzionet përfundimtare të dyja palëve, Këshilli i Lartë Gjyqësor u tërhoq për vendim, i cili do të shpallet më datë 17 mars në orën 10. Me urdhër të SPAK, Enkelejda Hoxha u arrestua bashkë me 9 persona të tjerë më 11 shkurt me akuzën e korrupsionit. Ata akuzohen se kishin ngritur një skem përmes të cilës ulnin dënimet ose lironin nga burgu të dënuar për vepra të rënda penale kundrejt parave.